Ta mbaroj fjalën, të lutem. Edhe një herë tjetër, deputet veterin të opozitës, do t'i thoja, ishni dorë nga disa modelet vjetra që populli i ka hedhur në koshin e plerave. Shumë faleminderit, vlerësoj shumë faleminderit. Fjalën ka zoti Xhelal Mziu, përgatitet ministrja Evis Sala. Replik, kush kërkon replik? Zona Topalli, replik. Faleminderit zoti kryetar. Jo nuk ishit këto. Kur zoti Spahiu foli se si veriun e kanë lanë pa investime, me njëherë, zoti Rama i shkroi mesazh Ministrit Financave dhe i kërkoi që të reagonte. Fola unë, po për të njëjtin realitet dhe i kërkoj këtij tjetrit që të reagonte. Ndoshta është më mirë që t'i thoni kryeministrit të vinë këtu të reagojnë ai vetë, e para. E dyta, deputetin që sa po foli e kam pas dhe njoh prej shumë vitësh, ka qenë këtu në këtë seancë, e kujtoj vetëm për një fjali që të vjedhim me lezet. Në atë kohë nuk ja kam marrë për të keq se kam thënë ky s'pas ka as eksperiencë politike, pas kam gabu. Ai nuk ka as inteligjencën minimale dhe një sugjerim për ju. E mira është që ato që janë pishem mos i leni për më shku tek ajo foltori aty. Faleminderit.